Kodrat të gjelbër të zonat muzeale do vit janë në rreziku në zjarëve në Berat. Kjo problematik e përvitshme shëqyruar edhe me mungesën e rrugve dhe pamjaftueshmërinë e mjeteve zjarfikse për përballimin e situatave. Gati çdo vit në qarkun e Beratit gjatë verës janë regjistruar 10 raste të rënies së zjarrit, të cilat kanë lënë pas si përfaqe të shkrumbuara. Për t'i paraprirë kësaj situate, drejtoria zjarfikses në Berat ka marrë një sër masash. Drejtoria e MZSH-s në bashkëpunim me strukturat përgjegjëse ka hartuar plane masash të përbashkëta për menaxhimin dhe mbarvajtjen e sezonit turistik vendor 2018. Kemi organizuar dhe hartuar plane të përbashkëta pune me përfaqësues të ndryshëm si me njësitë administrative në fshatra, me drejtorinë e bujqësisë, me policinë bashkiake, drejtorinë e policisë shtetit, me batalionin e 3 të forcave toksore poshtë një Berat, me 3 rajonet e njësive bashkiake administrative, si dhe me 4 njësit administrative të bashkisë Berat. Mbajmë në gatishmëri mjetet dhe pajisjet zjarfikse që disponojmë për cilat janë kryer në kohë shërbimet e nevojshme për përballimin e situatave përshkruarin e zjarëve. Si pasaj, një punë e mirë është bërë edhe për funksionimin e hidranteve në zonat muzeale, të cilat kanë munguar dhe kanë vënë në rrezik shumë banesa muzeale në rastin e rënies së zjarreve. Në ndim të përballimit të situatave në zona turistike, Kala, në pyllin me Pisha, në Malin Partizan, kemi kryer në kohë shërbimet e nevojshme për shuarjen e zjarreve. Punohet me njësitë administrative në fshatra dhe me të tre rajonet e bashkisë kemi ngritur grupe pune vrojtuese duke i trajnuar për ndërhyrjen në raste zjarresh sa më shpejt të jetë mundur. Gjatë inspektimit kemi sensibilizuar pronarët e objekteve dhe subjekteve të ndryshme të dyqaneve, objekteve muzeale, njëkohësisht kemi sensibilizuar gjithë qytetarët për grumbullimin e mbetjeve dhe lëndëve provokuese të zjarrit në vendet caktuara. Problematika e zjarreve në Berat mbetet, ndonëse në të gjitha rastet e zjarreve është vërtetuar se kanë qenë të qëllimshme për hapje kullotash të reja apo për shkak të konkurencës, çështjet nuk janë zbardhur.